Ja të kemi rikëthuar sërishë të bashku ku në këtë hapsirë dhe donim që vëmëndjen tja kushtonim uh, tematikës të ditës për rritë të së vërtetës, COVID-19 duke që ka prejkur tani më, jo ja, duke për ka prejkur jetët e të, të gjithve me të gjithë ndryshimet që ne kemi pësuar, diskutohet gjatë e gjërë për një lockdown të dytë në vëndet më të rëndësishme të Evropës, disa për të cilave tani më e kanë marë si vendim, po sigurisht një diskutim i tjilë ndodhe dhe për vendin tonë. Dhe pikërish për të azjeruar të diskutim, kemi në studio mjeku punë besnik i jakaj, ose jaku emri mëri edhe mëri edhe i lashtë, e diskutuam për fakt. I në këshu e diskutuam pa kamera. Shumë falem deri që një këtu menet, shumë falem deri që një këtu për shtesim. Falem në fakt, shifrat janë shfaqur pak alarmante në këto muaj të fundit duke arritur në shifra si 200 apo 200 de, 285 e e sot e dhe 7 vdekje. persona. Pra duke të sikur numri i të prekurve me COVID-19 po shtronë edhe diskutimin nëse duhet të kemi apo jo një lockdown të dytë, një mbyllje të dytë. Juve na e një opinionin të uaj. Nuk është që është e mbyllje, s'pa diskutim është fazë e pritshme. Unë kam thënë dhe më përpara shumë herë me ulljen e temperaturave, vera dhe ishte me but. Pa. Sepse virulenca është me dobet, me rritjen e temperaturave, lagështia aerit, nga rkesat të tjera bronkjale, pulmonare, e, vendosja e virozave të stinës bashkë me SARS-CoV-2, do të rriste në e të infektuar. Ka me ulljen e temperaturave. Me, me ulljen, flasë me verë, u diskutua sepse pati teza, edhe shkencore që nuk ndikon temperatura të virusi. Absolutisht, është fiziologi si normal e pa pa. ndikimi i, mm -hmm. i, i ulljes të temperaturave. Tani, kemi disa problemet e tjera që në bivendosën bashkë me SARS-CoV-2-shin, dhe është e përqë rritja e numrit të të infektuarve, dhe përpasoj, sa me i lartë jetë numrit të infektuarve, aqë më shumë janë problemet e hospitalizimit, e mortaliteteve, dhe të gjithë nevojes për shërbim shëndetsor të specializuar. Mm -hmm. Ne jemi në një fazë ku nuk kemi ndje kërë zinëgjirin protokollin klasik të monitorimit të virusit, pra testo, izolo, trajto. Mm -hmm. Në këto kushte numri i testimeve në vendin tonë është përsëri shumë i ulët. Sa është aktualisht? 1200, 1300 maksimum bashkë me, me sektorin privat, që një pjesë e këtyre të amponimeve që bënë, bënë për arsy administrative për të larguar nga vendi, sepse ka vendi që kërkojnë tamponim në përpara, e këshu me radhë. Dhe me thonë, ne duhet ishim sot me shifra që kemi, duhet ishim bi 2500-3000 testime në ditë, dhe sigurisht do kishim shifra shumë më të mëdha. Do me thonë, nëse ne do bënim 2000 testime, bëjmë 1000, do bënim Neshtë, 2000, do ishim 500 rastet. Edhe më shumë edhe më, shumë. edhe më shumë. Sepse e shumë e nësishme të gjurmosh, të izolosh dhe të mjekosh ata që duen mjekur në kohën e duhur mund të themi me, me plot gojnë që jemi në një fazë jashtë zakonisht të keqe të menagjimit, pasi qytetarët nuk përpraqitin të mjeku, po marrin inisiativa fatale të vetë kohën. Pra kanë zbuluar emrin e, med e, med e medicinalit? të Kjo është unë vërej rëndom që njerëzit po trajtohen, takoj, komunikoj, kontaktoj, thot kam 5 dit që kam filluar mjekimin, kush, ku, kush të ka vanë mjekimin, kush mjek, jo e mendova, kam pytur, i kam shenja të Covidit, mora 127, njëftova shëndetin publik, nuk kanë ardhme më bërë tamponin, kanë filluar mjekimin. Kushta ka dhanë mjekimin, me cilin mjek e konsultuar, kam folë sepse kom shiujnë botra ime, goca e halës. Këte i laqë ka marrë. Këte ilaç ka marrë dhe shkojnë në farmaci dhe me dhe në duhet të jenë më të kujdeshme në dhenjën e barnave. Nuk Paretet. mund të japin barnat pa recetën e mjekut, institucionet do të bëjnë, do të rrisin numërin e, e, e kontrolit dhe kjo situatë nuk mund të lehet në rënjë të lirë si që jemi sot-sot, ne mund të themi me plotë gojnë, që jemi në rënjë të lirë të plot. Izolimi nuk është zgjidhje. Po dhe maskat nuk qëndër Ta, kanë zgjidhje, sepse nëse numërin është të rritur, edhe që, maska për njëzë më bajnë maskat. Sigurisht që maska nuk është zgjidhje, maska, maska është një element mbrojtës i pat Higjena personale është një element tjetër në brojtësi, pa diskutushim distancimi fizik, këto tre element ka qytetari në dorë. Pra kujdesin nda i vetës, personale, masken dhe distancimin fizik. Nuk është e nevojshme të shkojmë në ceremoni të mdha, në festa, në ditlinje, në dasma, në ceremoni mortore, të puthemi, të përqafojmi, por ruajtëm distancën fizike, në bi 2 metrë, në bajtëm masken, zbatuam higjenen personale, Pro larje është probabiliteti shumë i madhë të mos infektohemi, por të pakten të mos infektohemi në mënyrë masive dhe të mos e shpërndajmë të këtë, këtë tjetë. Dhe me thonë, ne duhet të konsiderojmë gjithdo njeri që kemi përbal edhe në familje, si kur eshtë i infektuar me virus. Eshtë një periud kalimtare për shëqenjë njerëzore, sigurisht nuk ishtë nuk shkurtër, do bashketoj gjatë virusi me, me shëqenjë njerëzore, dhe ne duhet përgaditimi u bën një vit që thuet nga profesionistët e shëndetit me të madhe, duhet mësojmë për... i ministri ljetët tjetër pak më të kujdeshme ndaj vetës dhe në finaleve të mirë sa i bërë. Sa mund të zjasë kështë i djetë, bër... për, për a i qëko sa flitet që Ishtë... ndoshta uh, Viroza mund të zjasë i të gjuam edhe 2 vite, 2 vite gjithëm për të shdukur. Viroza... Ne, ne diskutuam për prillin e 2021-shit kisha dëgjuar gjuar uh, fjallë, mirë po kur patëm një lidhje direkte uh, me një mjek, në ata që është shumë optimiste kjo, kjo limitë. Ju mediat bëni shumë mirë në këtë periudhën e pandemisë keni dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm se keni intervistuar shumë profesionistë brenda dhe jashtë vendit të sektorit shëndetësor, por uh, duhet kuptojmë një gjë. Virusi ka një proces fiziologjik të vetin, ka fiziologji sjellje. Ë uh, rasti më i mirë që mund të zgjasin do kaloj 2 vjeçi në shoqërinë njerëzore, flasim në gjithë botën. Ë uh, rasti më i keq pastaj mund të shkojë me 10 vite. Po vaksina Vakcina është... Fidil një element... Që, po, po bëja të që vakcine. dëgjon dhe, okay. dhe korigjon botën, po Rusia thua e ka gjithë vakcinë, po vaksinon, po ka pasë edhe shumë humbje jetësh nga vakcinë. Ju <laughs> mediat të tani dhëtë, dhëtë dhët keni shpeshe e ju jetë një vetë mblajmi. Na kritikoni një profesionistëve të sektorëve të tjerë, unë jam shumë dasha mirës me ju, bëni shumë mirë, por edhe dhëtë i analizoni, qëfar u tha, qëfar ndodhi, u i madhë, doli vakcina. Vakcina ka një protokoll shkendësorë, shkendësa është egzaktet, nuk e ndryshon do të asë Trumpi, as Rama, as politika. O doli se dhe gjovon, Putin i po miraton vaksinën, Trumpi ka heqë halkat burokratike të agjensisë barnave dhe të ushimit dhe barnave në Amerikë për të mirat. Vaksina varion në rasti me shpejt që mund të dali është 16 dhe në 18 muaj. Me shpeti, sepse ka protokoll, testimi laboratorik, testimi në kavje eksperimentale dhe testimi Tek persona, tek, tek njëzit. Në këto kushte është e pa mundur të dali vakcina në një kohë të shpejt. Pra, ne jemi me virusin, ka kaluar, po jemi afer vitit, eh, që është bërë rasti, diagnostikuar rasti parë në, në kin, por do ketë përsëri kohë për të dalë vakcina dhe për të testuar është produkt, vakcina është produkt imunobiologik dhe përbën rezik shmeri për populatën. Duhet të testohet, të validohet, të, të, të certifikohet sakt me Euh, eksperimente njerëzore që tjetë e sakë, sepse janë disa grupë moshat e preashtuar nga vakcina. Moshat mbi bishtat dhe vjeqë nuk mund të bëjnë, Vacinojnë. nuk mund të Pestohen. testohen, nuk, nuk janë të preashtuar nga testimi. Gratë shtatë zanë, femite për salindur, pra rezikon që vakcinat të shkaktojë më shumë dëmës se të mira, nëse të të ndohet, po themin në thojza që nuk mund të ndodhja, jo? unë se kam diskutuar dhe se kam dyshuar në njëherë, vakcina do ndjeki gjithë rrugën shkencore të protokollëve të testime, dhe do dali. Por në finale, vakcina është trajtuse, nuk është parandaluse. Do kalohet, shëqëria njërzore, do bëj betejen e saj klasike me virusin. Si që është bërë edhe në kohët e më përbashme. Por, sot jemi në kushtet e terapive, më të zhvilluara, të spitaleve më të zhvilluara dhe të mundësisë për të ofruar shërbim shëndetësor më i zhvilluar. Dhe thelbi që ndron virusi ka stilin e sjelljes së tij dhe do bëj dëmet e tij pa diskutim në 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 humbje jetë njerëzish, në ekonomisë si që ka vënë në, gjithë botën, jashtëzakonisht në vendin tonë, por në këtë kushte është përballë sistemi shëndetësor dhe qeveria. Qëfar bën sistemi shëndetësor dhe qeveria për balë virusit? Dhe unë them që kjo është elementi më rëndësishëm për të trajtuar dhe për të diskutuar. Atështë virusi është nuk... virusi. Dim, nuk... adenën, arenën, përbërjen, dëmin, efektet që shkakton dhe të qënë drejtë mortalitetit. Qytetarët i kanë jashë zakonisht të thjeshtat të gjitha protokollet e vetruajtjes nga virusi, por si kur të bëhen të gjitha ekselent, përse i do kemi të infektuar sepse mund të amarrësh në ajer, mund të amarrësh kur prekash në mund të marrësh në rëthana nga mëtë... Në këtë gjuar të ta shensori dhe vetë ajri që shëndron në rëthana shensori dhe të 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 ka të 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 zona, shtete, apo kontinente të botës të paprekura. SARS-CoV-2 i ka prekur të gjithë globin nga pikpamja geografike. Por, sot ne nuk kemi të dhana shkencore, po themi dhe statistika në Shqipëri jojo, jo, po dhe në botë, sa është kryuar imunitetit të ufës, sa kemi e shëqëris e kanë kan kaluar pa shenja, sa e kanë kaluar me shenja, e duhet të monitorohen dhe ata që kalohen... Pra flitej për një 70% flitej që e kalohen të pa, pa shenja, pa, pa sintoma... 60-70% dhe kanë... Dhe duhet të monitorohen ata që... E dhe ata që trajtohen, sigurisht. Po se ne nuk e dim si e lene SARS-CoV-2-it. Qëfar efekt e shlenë në organizmin tonë? E gjitha është të hamendje. Nuk ka prova shkendësore, sepse këta të sëmur mas një viti mund të jenë, po themi janë kanë kaluar SARS-in, duan monitorim të analizave laboratorike dhe të në bikqyri e mjekësore, po themi periodike, për të parë par, që qëfar shqetsimisht të tjera mund të kenë pas 6 muajve, pas një viti, duhet kontrollohen organet jetike dhe parametrat po sigurisht sepse ne jemi perballë një virusi të ri që nuk mm -hmm. nuk i dim efektet që mund të pra mund të japin edhe për ata që janë të shëruar nga edhe për ata që janë të shëruar dhe ne sot ka, jemi Ka Shqipëria kapacitetin përballë një situatë të till të përballojë nga ana e mjekësisë gjithë këta të prekur edhe gjithë këta të sëmurë ë Shqipëria po të kishte marr masat e duhura sepse ne kemi popullsi të vogël kemi densitet popullsie shumë të vogël se shtohet me këto shifra... Në vendet, në vendet të ndopë, Do të kutojmë një gjërë, në vendet e vogla, menagjimi i pandemive shumë me i thjeshtë, sepse densia popullësisë shumë me vogëlë, mm -hmm. para risku i infektimit masive shumë me i vogëlë, nuk kemi... Ne jemi qëndra... sa një qyteti italisë sa një qytet e Italis. Në këto kushte, spitalet i kemi nëse do t'ishtë ndjek një politikë menageriale korekte nga pikpamja shëndetësore, ne nuk do kishim, sot po themi, nuk do ishim përbal një kolapsi apo një krize për kolaps të sistemit spitalor. Sepse, përveç fakti që jemi totalisht të papërgaditur pas nëndë muajve, që janë bërë nëndë muaj nga, nga, nga zbulimi i rastit të parë, është me nëndë marsë, oh. nuk ka asë program, qeveria ka bërë vetëm propagandë. Përgaditja e masave dhe përbalja profesionale dhe shkencore me virusin do tjetë e bazuar në shkenc dhe në para, në investim. Mm -hmm. Nëse nuk investon para, sigurisht mjeket dhe burimet e tjera njerëzore të, të mjekësisë se nuk janë vetë mjekët, se janë infirmirët po aqë të rëndësishëm sa mjekët, trajtimi në shpi, nuk mund të vetë trajtohen pacientet në shpi. Të të gjitha duan financim, pa para nuk mund të bëhen ne në situatë të jashtë zakonshme, kemi dhe në parat zakonshme për shëndetësi. Duhet të ishte prioriteti gjitha prioriteteve dhe ka qenë në gjithë botën, sektori shëndetësorë në këtë periud, të paguashin mjeket, të gjithë mjeket, sepse mjeku i familjes është, ele, është halka kryesore, për rreth 3 muaj me radhë ku ndërtuar në mënyrë absolute me kryeneshit jashtë zakonshme nga Ministria e Shëndetësisë, mos përfshirja e mjekut familjes. Si mund ta lësh jashtë jashtë sistemit të përballimit sistemi të, të pandemisë mjekun e familjes? Dhe në këtë kushte ne jemi po themi përsa i për sa i përket organizimit të Ministrisë së Shëndetësisë të, të qeverisë jemi dorë Zotit. Sa se nuk kanë ka ne organizim të, të bënin Zoti Jakaj në ditë për ta zgjidhur kollaj këtë Aq sa është e nevojshme. Sa është e nevojshme në Shqipëri? Ja, po të themun se është e nevojshme. Minimumi 3000 maksimumi mund të shkonte deri në 15000 Nevoja, sepse ti do ndjekësh zinxhirin të gjithë zinxhir ditore ditore dhe sot mund ta kishim situatën po situaten, ka të kushtueshme janë këto tamponet që s'bë po nuk janë të kushtueshme ju keni pa bëhen 50000 100000 200000 500000 deri në 1 milion në ditë në një rajon të vogël të po, Italisë të Gjermanisë po nuk bëhen në vendin tonë po nuk bëhen sepse ka qenë kryenësia e çeveris e ministrisë së shëndetësisë dhe çeveris për të marrë masat shumë i thjesht diagnostikimi ju duhet të keni parasysh që qytetarët shqiptar po kalojnë një dram të jashtë zakonshme psikologjike, sociale dhe ekonomike. Kostoja e një të sëmuri me COVID, në diagnostikimin profesional, në sektorin privat, terapia në shtëpi, asistenca mjekësore, sepse her pas herë të duhet mjeku dhe infirmirin pra në familis, dhe do të apagua shvet, sepse shteti nuk paguan asilek për mjeku në familis, varion nga 1.500 dhe në 4.000 euro për një të smur, por virusi kryesisht ka në privat, gjith, për në privat, kap gjithë zëngjirin familjarë. Të kuptën që është e papërbalushme nga familje shqiptare dhe është një situatë totalisht jashtë kontroli, por që nuk mund të vetë kohën, du të monitorohë dhe më dhënë e gjitha, sepse filloj Ministria Shëndetsis me propagandë. Nuk ka gjemë të të mërshme se në një situatë fatkeshësi botërore të, të përfitosh politikisht, të mendosh se mund të përfitosh, se nuk mund të përfitosh. Filoj, ju e keni dje ministrin, ministri, na janë bashkuar student, pensionist, aksionist, shofer, that, ku janë? Ju thatë 5.000 testime. Nëse do të kryeshin Kemi këto 5.000... Në? Po, nëse do kryeshin një pyetje në për të apë Nëse do të kryeshin këto 5.000 testime, për sa kohë do të zgjitej situata në Shqipëri? Sigurisht situata virusit do vazhdojnëte, por do kishim situata nën nënkontrol, do t'i kishim më trajtuar mirë qytetarët, po t'kishte një program të qartë, profesional, një skenar të menagjimit të pandemis, do kishe më pak të hospitalizuar, se pacienti që hospitalizohet, filimi i mjekimit me vones apo mjekimi i gabuar, rrit mundësin e mortalitetit, të hospitalizimit dramatik, po themi të intubimit apo të ranimimit, dhe në këto kushte, kjo është shkenca për të menagjuar pandemija. Testimi, gjurmimi dhe trajtimi. Qo se do trajtojmë në ko, do kishim të rethanat, e plota sa qytetarë kemi të infektuar, kush është zingjiri i të infektuar, që duhet hetimi epidemiologik që duhet bëtë rrët gjithë tyre të, të infektuarve, do jep të një mundësi të rajtimi më të letë dhe selektimi, triajimi që quhet të të infektuarve për të menagjuar dhe për të ullë numërin e të hospitalizuarve dhe numërin e të të vdekurve. Pra e mbyllim si që nisëm, maska, distancimi social dhe lare e dhe shëtë vetë një gjithë që kemi vetëm në, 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 në endorën e duhet jemi mjek dhe vetës për te, duhet të bëjmë dhe në mënyrë absolutë dhe doja të bëja një thirje, uh -huh. në gjithë do rrethan qytetarët nuk mund një të marrin inisiativen të vitë kohën. Gjithmonë si që kemi duke dhe gjuar. o konsultuar, o konsultuar me, mjeku. me mjekun, sepse mund të shkaktojnë dëme shumë më të mëdha, se sa shkaktojnë vetë Covid-i. Vet COVID mm. Profesor, falem që ishit me ne, ne pas kemi shumë qka për diskutuar me ju, kështu që ndoshta në një, në një program tjetër do falem të kemi për të rizituar. Urojmë të keni një dhe, ditë të mbarë, do t'i kim në publicitet, Erik dhe hemi pas edicionit e lajmeve.